Përmiq përshëndetje. Mirë se takojmë sërish në këtë cikël të ri emisionesh të titulluar Edukimi me Kur'an. Do të ndalemi në këtë cikël të ri, në këtë dritare të re komunikimi me ju, për të ofruar një këndvështrim të rëndësishëm në Kur'an. Kur'ani si manual edukimi, si rrugëtim, si hartë formimi i përditshëm për njeriu. Zakonisht njeriu e koncepton edukimin vetëm në fazat e para të jetës së tij, vetëm në fazat shkollore kryesisht. Ndërkohë Kurani na orienton çdo ditë, çdo moment dhe në çdo kohë të jetës që të formohemi, të edukohemi dhe të ngrihemi në nivele sa më të larta, ta fisnikërojmë jo vetëm shpirtin, por se dhe jetën dhe veprimet tona dhe përditshmëritë tonë. Por na duhet që ta lexojmë këtë Kur'an, na duhet që ta kuptojmë këtë Kur'an, na duhet që ta interpretojmë këtë Kur'an dhe të ndërveprojmë. Dhe për këtë lexim të Kur'anit si manual edukimi, si orientim dhe si hartë edukimi, ne do të kemi shpjegimet e Hoxhës të nderuar Ferit Piku. Profesor Mirsevini. Mirë gjetëm, faleminderit për ftesën e lirë. Profesor, ne kemi parë të gjithë kohëve të fundit se si në rrjetet sociale ka ligjërues të ndryshëm që ofrojnë këshilla se si jetën, po themi, ta ndërtojmë me parime që na bëjnë suksesshëm, na bëjnë të rëndësishëm, na bëjnë me peshë në sytë e njerëzve. Ndërkohë Kurani, një libër i fjalës zbritur para 1444 vitesh, është i tillë, është ligjërimi që ka realizuar çdo kohë, çdo situatë dhe na orienton që të edukohemi. Po zakonisht në Kur'anin lexojmë për sevap, për shpërblim, për falje gjunahesh, për mbarësi dhe ndoshta rallëherë, ndoshta është konstatimi i gabuar ky imi, rallëherë lexojmë si manual konkret edukimi. Ndërkohë, çfarë po themi përqindje, nëse mund të themi kështu, dhe sa e përmban Kur'ani këtë aspekt edukimin konkret? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut mëshirues, mëshirbërues, mëshirplot. Faktikisht, ajo që përmendë që Kurani famëlart shihet shpeshherë si libër thjesht leximi i cilit ka shpërblim të madh, ka sevape, e që është e vërtetë, që është e drejtë, ose dikush tjetër mund ta shohë në këndvështrimin e historisë, një libër i cili tregon për historitë kaluara. Pastaj dikush tjetër mund ta shohë në këndvështrimin e të ardhmes, një libër i cili flet për të ardhmen që nuk flasin dot libra të tjerë. Të gjitha këto, edhe shumë më shumë këndvështrime të tjera janë të vërteta. Të gjitha janë brenda Kur'anit famëlart. Por një nga dimensionet apo elementet që është i pashkëputshëm brenda këtyre historive që përmenda është dimensioni, elementi i edukimit. Sepse nëpërmjet këtyre historive që kanë kaluar, apo nëpërmjet asaj që do të ndodhi, apo nëpërmjet ngjarave të caktuara, apo nëpërmjet gjërave që ndodhin dhe kanë për të ndodhur, Kurani do të tërheqë vëmendjen në një element që është shumë i rëndësishëm, është edukimi i krijesës njeri. Nëse Zoti e ka plotësuar krijimin e njeriu, që në gjuhën arabe quhet khalq, khalqu i njeriu, pra krijimi i njeriu është përsosur. Prandaj njeriu gjithmonë kur del përpara pasqyrës duhet falenderoj Zotin për atë bukuri, për atë përsosje fizike që i ka dhënë. Aspekti moral, që në gjuhën arabe quhet khuluq, të dyja vijnë nga njëta rrënjë, të dyja janë krijesë e Zotit. Edhe moralin, edhe edukimin, edhe vlerat Zoti ja ka dhënë krijesës njeri. Në ato që quhet fitra, aty është janë themelet e edukimit, janë themelet e vlerave dhe moraleve që natyra e pastër njerëzore i pranon me shumë lehtësi. Por gjithë problemi është që njeriu duhet ta ndërtojë, nëse mund ta them këtë, krijesën e tij të brendshme, krijesën morale. Duhet ta ndërtojë. Zoti e ka vendosur themelin, e ka vendosur farën që është e pastër, që është fitra, dhe njeriu ti mbetet që të edukohet, të vetë edukohet dhe të marrë edukim për atyre që mund ta edukojnë. Dhe në këtë aspekt Zoti është edukator. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, themi ne. Një nga përkthimet apo që shqiprime që i bëjmë këtij ajeti kuranor, falënderimi takon Allahut, Zoti i botrave. Faktikisht dietarët kur hyn të flasin për fjalën Rabb, ndalen më gjerë dhe thonë një nga kuptimet e fjalës Rabb është edukator. Ai është krijuesi dhe edukatori, edhe i njeriu, por edhe i gjithë botrave të tjera. Dhe profeti alayhis salam po ta shikoni thot mua më ka edukuar Zoti im dhe më ka përsosur edukatën. Pra profeti alayhis salam faktikisht është një shembull të fillim e mbarim të një model edukimi që e ka edukuar vetëm Zoti i gjithësisë. Ne si njerëz, patjetër që edukohemi
deri nga lindja deri në vdekje. Edhe është gabimi më i madh nëse mendojmë që ne ose fëmijët tan kanë një kohë të caktuar në të cilën mund të edukohet. Patjetër është një kohë që ndikimi i edukimit është shumë i rëndësishëm në atë fazë. Është tamam si ajo skalitja në gur apo është si puna e hekurit i cili mund të marrë formë sa është i nxehtë, por nëse mendojmë që edukimi mbaron me këtë fazë, pastaj njeriu thjesht reflekton atë që ka marrë, kjo është gabim, sepse i bie atëherë që ky libër na flet vetëm për një fazë kohore. Faktikisht njeriu edukohet derisa të ndrojë jetë. Dhe Kurani famlart në këtë aspekt është një libër edukimi. Unë jam i sigurt se në çdo histori, nëse pyete sa përqind ka edukim, nuk ka faqe, nuk ka ajet kuranor, nuk ka histori që në fund mos ketë një cilësi të Zotit kur thotë Zoti i do të sinqertit, Zoti nuk i do të padrejtët, Zoti i do ata që janë që bëjnë bamirësi, Zoti nuk i do ata që janë kopras. Këto dhe shumë ajetet të tjera, që në përgjithësi surët ajetet marojnë me këto cilësi, këto nuk janë gjë tjetër vetëm se përfundimet të edukimit. Pra masi të ka të reguar një histori, apo është trajtuar një është bërë një analizë, Zoti ka dhënë një përfundim në fund, sepse ka nxjerrë në pah një vlerë, e thotë Zoti e do këtë vlerë dhe ata që bartin këtë vlerë, ose ka nxjerrë në pah një antivlerë dhe Zoti thotë nuk e do Zoti këtë antivlerë dhe ata që bartin këtë antivlerë. Atëherë, fillim dhe mbarim, Kurani nuk është gjë tjetër nga ky këndvështrim, përveç se një libër, një manual edukimi. Por në Kuranin famlar, patjetër që ka disa sure që mund thuhet ato fillim e mbarim flasin për vlerat, flasin për pra, sjelljet, moralet. Ka porosi eksplicite kuranore që na ftojnë se si, po themi, të kurojmë sjelljet tona ose se si të orientojmë ato drejt virtyteve, po ndërkohë dhe historitë që kanë të bëjnë me popujt e kaluar ose dhe me ngjarjet e të ardhmes, ju thoni se janë pikërisht për të frymëzuar dhe për të ndikuar tek sjellja jonë, tek morali jonë dhe tek, po themi, këndvështrimi jonë dhe qasja jonë që kemi për jetën. Ndërkohë, këto janë porosi kuranore, si shtam që janë shpallur para 1444 vitesh. Ndërkohë, sa aktuale janë ato sot? Pra, shpesh shoqërit ndryshojnë, kanë dinamizmin e vet, kanë zhvillimin e vet. Sa i përgjigjen aktualitetit të shoqërive, qoftë në lindje, qoftë në perëndim, shoqërive të cilat janë aktualisht, po dhe kohëve të cilat duket se do të vinë sa vjen dhe më sfiduese. Pra, sa i përgjigjen realitetit të shqetësimeve të njerëzit modern dhe postmodern këto porosi? Kjo është një pyetje interesante, Ilir, sepse faktikisht ka dhe një debat rreth këtij dimensioni. Dimensionit historik në Kur'anin famlart, disa njerëz ecin me atë linjë që Kur'ani me vërtet ka shumë histori, ka ngjarje, ka dhe rregulla, por shumica e tyre lidhen me kontekstin historik dhe nuk duhet të merren dhe të aplikohen në kontekste tjera historike. Faktikisht qëllimi i tyre është pak më shumë se sa kaq, për të thënë që Kur'ani është libër burim shpirtëror, është burim edhe historik. Ska si problem, po është një libër që sot nuk mundet të ketë atë ndikimin e tij në jetën moderne, sepse njeriu ka ndryshuar me shumë qindra dhe mijëra fish në krahasim me çfarë ka qenë. Përgjigja e kësaj pyetje mund të jetë në këtë formë. Historitë të cilat i ka treguar Kurani famlart, a ishin histori aktuale për kohën ku jetonte profeti Alayhiselam apo ishin histori të kaluara? Ishin histori të kaluara, një pjesë e tyre kishte ndodhur para 2000 apo 3000 vitesh. Ibrahimi a.s. ka një distancë shumë të madhe kohore me profetin Muhammed a.s. Nuhu shumë më tepër, Ademi a.s. shumë më tepër. Pse Zoti i ka treguar këtë histori? A për t'i thënë profetit Muhammed a.s. që duhet bësh të njëta gjëra, apo duhet t'jetonit njëtën formë, apo për të nxjerrë për këtyre historive ato që është e rëndësishme, që është dimensioni moral, që është marrja e mësimit në lidhje me edukimin. E njeriu ka ndryshuar me kalimin e kohës, por nuk ka ndryshuar brendësia e njeriut. Është vërtet që edhe konceptet e njeriut zhvillohen. Është vërtet që koha në cilën ne jetojmë sot është një kohë që jo përpara 1400 vitesh, por përpara 30 vitesh nuk ishte kjo kohë. Ama po të shikosh gjithmonë natyra njerëzore mbetet po ajo. E debati mbetet gjithmonë mes të mirës dhe të keqes. Logjika gjithmonë ka atë debatin me anën e zemrës. Këto kanë qenë dhe kanë për të mbetur gjithmonë. Pra, janë disa vlera, po themi universale, të cilat janë të qëndësishme brenda njeriut që janë pavarësisht kohës dhe situatat, vlera të cilat kanë një konsensus universal mbi të cilët shoqëria ndërtohet, në të kundërt nuk do kishte kuptim dhe si të ndërveprontë me veten dhe me tjerët. Pra, kjo pjesa e pandryshueshme
është kjo pjesa universale. Kjo që është nga çdo ngjarje ti do të marrësh një mësim të caktuar. Nuk është kush të ndodhe ajo ngjarje, nuk është kush patjetër të jenë të njëjtat rrethana. Dhe Zoti kur i flet profetit të tij për edhe neve, për këtë histori, ai nuk na thot të imitojmë të njëjtat histori, apo të bëjmë të njëjtën gjë që ka bërë një profet apo një popull, por thot merrni mësime. Prandaj thot gjithmonë Kurani famlar kjo, aty thot ka mësime për njerëzit e mendjes. Mendja çfarë bën? Mendja nuk imiton, mendja mundohet të kap elementin më të veçantë brenda kësaj historie. Prandaj Kurani nga ky këndvështrim është libër edukimi. Edhe ne kur edukojmë si veten tonë, por si fëmijët tanë, si nxënësit tanë, nuk është të thënë shpeshherë bile se bëjmë të gabim. U të rekojmë fëmijëve apo nxënësve se si kemi jetuar neve para 30 apo 40 viteve, edhe i mëshojmë shumë këtij elementi, saqë fëmia thotë po unë nuk jam në atë kohë. Ti po mflet për diçka që është shumë e kaluar dhe unë jam një botë komplet tjetër. Aftësia edukatorëve është të nxjerrë elementin më të rëndësishëm nga një kontekst, nga një histori dhe këtë element ta përcjellë ke brezat. Prandaj jemi në vitin 2023, është e vërtetë që jo me 10 vite, por me vite po ndryshojnë rrethanat apo jo. Po ndryshojnë në një formë që ne kur kthem kokën përpara 2-3 vitesh, na duket sikur bota ka ndryshuar komplet. Por ama një element mbetet i pandryshueshëm. Elementi i brendësisë njerëzore dhe elementi i nxjerrjes së mësim nga çdo lloj historie. Ky mësim pastaj, nëse merret, mund të aplikohet në forma të ndryshme. Kurani është fjala e Zotit, fjala e Zotit është e pandryshueshme nga ky këndvështrim, është e pandryshueshme sepse mesazhi i tij është i pandryshueshëm. Historitë ndryshojnë, rrethanat ndryshojnë, kohërat do të zhvillohen, do të ecin përpara. Por kur thuhet që ky libër është universal, është aktual, është i përhershëm, është pikrisht në këtë element. Se mësimet që ai jep janë mësime të pandryshueshme. Dhe këtu jepet përgjigje shumë lehtë atyre njerëzve që mundohen ta kufizojnë Kur'anin brenda një konteksti historik, në Mekë apo në jetën e profetit Muhammed alayhiselam, apo edhe atyre që thonë ky flet për historitë kaluara, se kështu kanë thënë edhe popujt e tjerë, to janë prallat të së kaluarës kur i fliste Kur'ani famlart. Po faktikisht Kurani atyre deshte t'u tregoj diçka tjetër. Merrni mësim për këtyre historive. Do t'ju vi pak a shumë e njëjta gjë po në rrethana tjera, por njeriu që ka marrë mësim, ai e ka të lehtë si cilët në këtë lloj konteksti, në këtë lloj situate. E njëjta gjë është edhe për ne sot. Vërtet, to janë mësime përpara 1400 viteve, janë ngjarje që kanë ndodhur përpara 1400 viteve, por ama njeriu nëse arrin të kapi dimensionin edukativ, dimensionin i cili është i rëndësishëm, ai e ka të lehtë të ambientohet edhe në vitin 2030 edhe në vitin 2300, nuk është asnjë problem. Sepse historia në formë përsërit vetën, në forma të ndryshme po përsëritet. Për të përsëritur parimet njerëzore, pastaj është gjithmonë pra e vazhdueshme dhe e qëndrueshme. Ndërkohë, po themi shoqëria moderne, njeriu modern, maksimumin e artikulimit, po themi të drejtave është komente të drejtave të njeriu, të cila shpesh është, po themi, referenca kryesore në përcaktimin e shumë të drejtave, siç është e drejta e shprehjes, e drejta e lirive të ndryshme. Konvente cila her pas herë ka patur debatë dhe kundërthënje me sina tjetrës, por se gjithmonë ka një diskutim për t'i ndryshuar shumë aspekte. Dhe duket sikur një anë e botës nafton për progres të vazhdueshëm, për ndryshim të vazhdueshëm, ndërkohë kthimi në Kur'an duket sikur na kthen mbrapa, na kthen në një kohë statike që nuk do t'ia di pra të se çka ndodh. Si mund t'i shohim këto dy këndvështrime që në pamje të para janë të ndryshme? A ka nevojë Kur'ani her pas here që po themi të ndryshojë qëndrimet e veta dhe t'i përshtatë me kohën? Kjo është natyrshëm një debat i cili nuk është thjesht i sotëm, ka kohë që diskutohet, po themi edhe në botën islame. Ata njerëz që thash mundohen ta shikojnë Kur'anin thjesht nga dimensioni historik dhe të thonë që ky libër ka qenë zgjidhje për kohën e tij, por jo domosdoshmërisht mund të jetë zgjidhje për kohën tona, që po të hyjë thellë këtë diskurs është shumë problematik, sepse në fund fare ai shkon në atë që fjala e Zotit ka ndikim sezonal, ka ndikim kontekstual, dhe sot bota në thojza është e lirë të veprojë, të eci përpara, dhe maksimumi këtë libër apo besimin, përgjithësi mund ta kesh shpirtëror, ta kesh individual, kjo është e drejta jote, por është thirrje për lloj deizmi, për një lloj laicizmi, ndarje mes shpirtëror dhe. Ky debat që është bërë shumë edhe në botën arabe ka shumë vite që niset, edhe ka nisur ky lloj debati. Po ky debat patjetër që bëhet edhe sot, dhe ndoshta
vrulli i jetës, i cili po e shtyn njeriu shpeshherë në drejtim pa ditur, që vetë njeriu nuk po din se ku të shkojë. Dhe gjithmonë thirrja kuranore në kthim, qoftë dhe duke lexuar në kthim historik, por thirrja kuranore nuk ka për qëllim të zhvendosi ty në një aktualitet në cilin je, të shkosh 5000 vite përpara. Fizikisht nuk mund të shkosh atje. Ti maksimumi mund të imagjinosh si ka qenë jeta. Kurani bën kundrapeshën e kësaj turavrapi pa drejtim për të thënë prit, sepse në këtë tokë ka ndodhur shumë ngjarje, ka ndodhur shumë histori. Një pjesë e tyre ka ngjashmëri edhe me këtë që në disa element me këtë që ti po jeton sot. Por në fund fare, në fund të çdo historie ka disa mësime që janë të domosdoshme. Duhet ti marrësh këto mësime. Nëse ti i merr këto mësime, ato formojnë shtyllën tënde kurrizore, aspektin e vlerave dhe moraleve. Shtyllat e tjera do të marrë gjithmonë në këmb. Ti ndërton atë, po themi, krijesën tënde morale, pastaj mbushe me çfarë të kesh mundësi, sepse jeta është e ndryshme, pastaj jeto. Jeto në botë të zhvilluar, jeto në shkretir, jeto në një botë e cila nuk është e njeh diçka, më thënë, nga zhvillimi, nga qytetërimi, jeto në 2023, jeto në 2300, nuk ka problem. Është e sigurt që jeta është në formë cikli. Ti mund të duket se ke mbritur majën e ciklit, si më thënë, edhe thua, këtu është kulmi, mi po, gjdo pjesë e ciklit është një majën vetë vete. Kjo është koncepti i sferës. Çdo pjesë është një majë në vetvete. Rëndësi ka që ti nuk do të dalësh jashtë kësaj sfere. Siç është toka, fizikisht ky planet, po edhe jeta e njeriu është në këtë formë. Pra nuk mund dalim nga toka, nuk mund dalim nga historia e kësaj bote dhe nuk mund dalim nga ligjet e Zotit dhe përpasoj nuk mund dalim as nga mësimet e Zotit. Pra, a është Kurani forma më e lartë edukuese dhe emancipuese apo është një prej alternativave? Është një prej atyre, po themi, formave në cilën ti je korrekt. Pra, nëse do t'i paraqisnim format e ligjërimit, a është kjo forma më emancipuese dhe nga e merr këtë dimension? Është kjo, edhe kjo është element shumë i rëndësishëm sa i përket çështjes së edukimit. Kurani famë lart, nëse do të shikohet thjesht nga një këndvështrim i caktuar, mund të ekzistojë rreziku që ta mbyllësh gjithë Kur'anin në atë këndvështrim. Nëse shikon vetëm nga këndvështrimi i ajeteve që flasin për krijimin, universit, qiellit dhe tokës si ka qenë kështu me radhë, dhe shpeshherë mund të biesh në grackën asaj që mundohesh ta përkufizosh Kur'anin si libër i shkencave natyrës. Dhe shpeshherë disa dietar pikërisht për të potencuar këto ajete kuranore kanë hyrë shumë në detaje dhe nganjëherë dhe kanë rëshitur, kanë dalë jashtë asaj natyrës që ka Kurani famëlart. Por këto ajete janë brenda sepse Zoti është krijuesi i këtij universi. Prandaj ai të tregon ty formën se si ai ka krijuar këtë univers, për të thënë ty që kjo gjë është krijuar nga një vullnet, nga një dëshirë, nga një Zot. Çdo gjë është nën kontrollin e tij. Këtë mesazh do t'i jap Zoti i gjithësisë. Nuk e ka domosdoshmërisht të mësosh ti ligjin se si ai e ka bërë krijimin e tij. Kur flet në aspektin e këndvështrimit historik, shpeshherë thon dikush, "Po kjo është libër historie." Edhe dikush thotë, "Mund thotë unë si kam qejf historinë." Përgjithsi thotë, "Nuk e dua lëndën atë shkencën e historisë." Kurani historia nuk është qëllim në vetvete. Nuk është qëllim në vetvete. Ai do diçka tjetër që është më e madhe se sa një ngjarje që ka ndodhur. Është pikërisht mesazhi që ti si njeri duhet ta marrësh, sepse të lidh me Zotin e historisë në këtë mënyrë. Ajo, sepse kjo thotë, njerëzimi ka kaluar këto faza, do kaloj të ngjashme me këto faza, por të gjitha gjërat janë nën kontrollin e Zotit. Ky është Zoti i këtyre njerëzve dhe Zoti juaj. Edhe njeriu ka për detyrë të nxjerrë mësimin prej kësaj ngjarje, po jo që të përsëritet të njëjta ngjarje në të njëjtën formë. Pra, kur themi Kurani është edukator, fjala e Zotit edukon pikërisht në këto lloje elementesh. Ai të jep mesazh në çdo lloj ajeti të cilin ti po e lexon. Madje kjo ka qenë shumë e thjeshtë. Në jetën e muslimanëve të parë është transmetuar që ata nuk kanë mësuar shumë Kur'an përmendesh brenda ditës. Kështu është transmetuar, që thotë mëdhenjt sahabëve, thotë ne nuk na linin të mësonim shumë ajete kuranore për mendsh. Po të ndalesh pak në këtë element është shumë e rëndësishëm. Pse si linin, një kohë që ato kishin kapacitet të mësonin një faqe e dy faqe, po të mësonin shumë. Kjo s'do thotë që nuk ka rëndësi të mësohet për mendsh, Kurani famëlart, se bardhë dhe zizë thotë merën fjalët. Por thotë ne thotë na mësonin 5 ajete kuranore, na mësonin kuptimin e tyre dhe na mësonin që të punojmë me këto ajete. Po të shikosh, është elementi i edukimit, sepse ti, kur mundohesh ta kuptosh atë që
sa po ke mësuar, dhe të thuhet shko dhe zbatoje këtë ajet, nëse është për respektin ndaj prindërve, ti mundohet të aplikosh këtë ajet, nëse është për bamirësin, për lëmoshën, mundohet të zbatosh, faktikisht ata ju mësojnë natyre ngritjen e ndërtesës së vlerave. Ka një mërdhënje praktike me Kur'anin, dinamike, jo thjesht rutinore që e lexon her pas here dhe thjesht ndihesh mirë apo synon se vao. Ky është element jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe për fat keq unë mendoj që gati shumë i dobët brenda jetës tonë përgjithësi, prandaj përmendet ti që a ka Kurani dimension edukativ, ai nga fillimi deri në fund është libër edukues, është edukator, sepse Zoti është edukator, Zoti është edukues. A e do njeriu, si që a ka plotësuar fizikun dhe krijimin e ti të jashtëm, do që njeriu të marë pjesë vetë ai në edukimin e asaj që quhet bota e ti e brendshme, bota e vlerave, bota e moraleve. Dhe këto histori e ndihmojnë njeriu. Pyetja që përmende, a është Kurani i vetëmi burim nga ka i cilin ne marim, po, vlerat dhe themelet e edukimit merren nga Kurani famlart. Sepse njeriu është krijesë e Zotit, dhe për të arritur njeriu në majat e tij që mund të mbri, nuk mund të mbri me rrugë tjetër përveç se rrugës të cilën ja ka zgjedhë vetë Zoti i gjithësisë. Kjo nuk do të thotë që njeriu mund të edukohet vetëm nga Kurani, thotë nuk kam nevojë as për shkolla, as për të marrë urtësi nga njerëz të tjerë. Shpeshherë bëhet kjo, pse duhet ta dëgjoj fjalën e tij kur ai nuk është musliman. Por urtësia e Zotit është shpërndar brenda njerëzve. Prandaj është transmetuar që urtësia është si ajo gjëja që ka humbur një musliman. Kur njeriu ka humbur diçka, e kërkon atë apo jo? Dhe nëse e ka gjetur një person këtë urtësi, i cili nuk është musliman, ti ke për ta marrë apo s'ke për ta marrë atë? Ç'është e jotja? Profeti Alayhis salam thotë, urtësia është e juaja. Që ju ka humbur diçka dhe nëse e gjeni te kushdo qoftë, prej popujve, prej njerëzve, prej besimeve, merreni atë. Nuk është e ti, është e juaja. Është universale ajo. Prandaj pa tjetër që Kurani famlart ka burimet dhe bazat e edukimit dhe ka kulmin edukimit nëse kuptohet si që duhet, por nga ana tjetër, pa tjetër që ka shumë burime nga i cili edukohet njëriju. Sepse nuk është e kufizuar, do më zoshmërisht, urësia vetëm të kë muslimanët, apo të kë hoxalarët, apo vetëm të Kurani famlart. Të gjitha janë shpërndar në këtë botë. Ndërkohë, profesor, në të flasim ndoshta pak më vonë mbi surën Hujurat, si një sure tipike e cila ka parime dhe fletë mënyrë eksplicite mbi rregulla konkrete të edukatës. Po ndërkohë, a ka, po themi, shembuj të tjerë të ngjashëm, a ka sure të tjera Kurani në të cilën flet në mënyrë eksplicite dhe konkrete të qartë mbi formën e edukimit, mbi mënyrën se si duhet veprojmë shpesh? Unë e nisa pak, ndoshta ky serial më shtyn mua personalisht, po dhe gjithve që ta shikojmë Kuranin famlar nga ky këndvështrim, si libër dhe manual edukimi. Dhe nëse do kemi këtë lexim në këtë prizëm, ne do të shikojmë, do të tentojmë që në çdo ajet kuranor që lexojmë, të shikojmë çfarë mësohet prej këtij ajeti kuranor, çfarë vlere potencohet në këtë ajet. Në çdo histori që lexojmë, është e sigurt që në fund të historive dhe brenda historive ka shumë vlera, ka shumë morale. Edhe unë për këto jam i sigurt, thashë këto janë të shpërndara në ajete të ndryshme kuranore, këto vlera, këto parime që janë të rëndësishme, janë të shpërndara në histori të ndryshme kuranore. Disa sure janë më eksplicite në këtë pikë, siç është sura Hujurat. Është tip manuali, manual për të pasur disa baza dhe vlera, siç janë porositë e Lukmanit alayhiselam. Që është i urtë Lukman. Dhe edhe pse është histori, po. Edhe përderisa ka emrin pra si urtë. Historive. Aty do të shikojmë që edhe shmitrën bashkëpizetimi i tij me djalin e tij që ndoshta e diskutojmë dhe më vonë, për mua është hierarkia e bazave të edukimit prindëror që duhet t'ia prindi fëmijës së tij. Është shumë interesant, do të ndalemi ndoshta atje. Histori tjera që kanë ndodhur në jetën e shokëve të profetit Alayhis, luftra të caktuara që kanë ndodhur. Do të shikosh në fund të çdo lufte Zoti i jep në formë manuali ato bazat kryesore të edukimit. Ku ishte gabimi juaj, ku duhet t'i mbështeteni, qëfar duhet keni kujdes në jetën tuaj. Edhe sfidat dhe sprovat për të mba që kanë kaluar muslimanët, si që është ngjarja ku është shpifur, është akuzuar bashorti e profetit Muhammed a.s. kur u shpif ndaj nderit të saj. Edhe ka qenë një test shumë i vështirë edhe për profetin a.s. por edhe për muslimanët, për sahabet, por në fund, Zoti atyre ju dha pikrisht këto vlera dhe këtë manual që është shumë i rëndësishëm, që duhet ta merrnin nëpërmjet një sprove të shumë të idhur, shumë të vështirë.
Por në fund kjo është, ato duhet patjetër të na ndodhë njëta ngjarje që të marrim të mësime. Jo. Muslimani dhe besimtari e merr mesazhin e tij. E merr mesazhin e tij dhe nëse i vijnë ngjarje të ngjashme, ai e ka të gatshme manualin dhe si duhet të sillet në këtë situatë. Prandaj leximi i Kuranit famlart në këtë këndvështrim, jam i sigurt që ka për të hapur dritare të jashtëzakonshme. Dhe ndoshta këtu është detyra dhe hoxhallarëve dhe mësuesve, edukatorëve në përgjithësi që nëse mund ta shpreh ta nxjerrin Kuranin në formë manuali, ta japim vlerat kuranore, edukimin nëpërmjet Kuranit se si duhet të jetë. Pastaj aplikimi është i ndryshëm. Aplikohet ndryshme në vende të ndryshme. Kjo është gjë tjetër. Por paketa është pra, e gatshme. Janë praktike, janë konkrete dhe thjesht duhen mësuar dhe duhen zbatuar. Dhe nuk janë aq të largët apo themi dhe aq të pakapshme dhe aq ideale të parealizueshme. Ne bëjmë një shkurtë shumë të shkurtër dhe rikthehemi bisedës mbas pak. Ndërmiq, shihemi në 52 mbas pak. Nërmi që këthejemi në studio, në këtë pjesë të dy do të flasim pikrisht në bi disa modele konkrete e frumëzimit dhe orientimit drejt edukimit dhe formimit të besimtarit. Profesor, në informëre ju thatë se çdo jetë kuranor përmban në informëre orientim drejt vlerave dhe drejt edukimit. Në këtë kontekst do të thotë që çdo histori profetike, edhe pse është histori e shkuarës, është një dëshmi dhe një model konkret edukimi, pasi ata njerëz kanë ndërvepruar dhe kanë patur qëndrimet e tyre konkrete. Si duhet ta lexojmë historinë e profetëve në Kur'an, duke qenë se një pjesë e mirë për tyre, po themi, përmenden në Kur'an në historitë dhe qëndrimet e tyre? Pra, në qofë se përmledhim paka shumë atë që po mundohemi të themi, është që Kur'ani është libër edukimi, sepse është fjala e Zotit dhe Zoti është edukator. Dhe ai do të qojnë njëriju në drejt nivele maksimale që mund të shkojnë natyra e ti njërzore. Ajetet kuranore, nëse do të shihen në lupën e dimensionit edukativ, është sigur që janë ajetet që të gjitha kontribuojnë në këtë aspekt. Mirë po, njëriju gjithmonë ka nevoj për modele dhe për shembuj. Qofshin ato modele të mira, qofshin dhe modele në thonjza, prej të cilave a i merë një mesaj që nuk duhet tjetë si puna kësaj. Pra nda historit e popujve të shkatruar, jo më kotë përmendën Kuranin famlart. Nuk ishin histori vetëm për banorët e Mekës, që nëse vazhdoni kështu do t'ju ndodhë kjo gjë. Janë histori faktikisht për çdo jetë, për çdo botë, për çdo lloj konteksti kohor, sepse ngjarët përsëriten. Modelet e mira janë modelet e profetëve. Ato nuk ishin modele vetëm për jetën e profetit Muhammed alayhiselam. Patjetër që ai ishte njeriu i parë që do të mëson të prej këtyre modeleve, por janë modele për çdo lloj besimtari gjatë gjithë jetës njerëzore. Profeti Muhammed alayhiselam, çfarë është? Faktikisht është ai që ka sintetizuar, ka bashkuar frymën e gjitha jetëve kuranore. Ai ka marrë edhe modelet e profetëve, ai ka njohur dhe modelet e gabuara dhe i ka paralajmëruar njerëzit dhe i ka patur një specifik që nuk e ka askush prej njerëzve që është edukuar drejt për drejt nga Zoti i Gjithësisë, prandaj për to thuhet ishte Kurani që ecte mbi tokë fizikisht. Pra, nëse shihje atë, shihje një Kurani cili jeton, lëviz, qesh, kritikon, që ka marrëdhënie, dhe më thënë nuk ngelet më teorik, po është diçka një shembull i prekshëm. Dhe në këta aspekt, jeta e profetit alayhiselam është jashtëzakonisht e rëndësishme, sidomos për edukatorët. Edhe ai ka marrë mësimet nga historitë. Çdo histori profeti nuk është gjë tjetër vetëm se, më thënë, me të sill ty një model, sidomos në një aspekt. Çdo profet është i dalluar me një aspekt të caktuar. Nërsa thonë, moralet që Zoti i shpërndau tek profetët e ti, i bashkoj të gjitha tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Profeti alaihi wasallam i ka marrë këto modele, i ka marrë këto mesazhe, i ka marrë pa tjetër dhe i ka treguar që këto e ka marrë prej filan profeti. Kur dikush i thot profetit alaihi wasallam që kjo që ndave ti, nuk ishte ndarje e drejtë, a i busjeqe dhe tha, Zotë e më shroft vlan tim Musajn, e akuzuan për gjëra edhe më të randa, por duroj. Që të thot, profeti alayhiselam e kish marë mësimin nga vllai i tij Musaj, që u akuzua për gjëra edhe më të randa, por të regoj urtësi dhe qetësinë e ti. Edhe rastet tjera që kanë ndodhur. Prandaj thot, ajo janë vlezrit e mi, në aspektin që, nga se cili për tyre a i ka marë mesaj. Pra, profeti alayhiselam nuk ka qenë vetëm transmetues
i ngjarjeve historike, i fjalëve të Zotit, por se ka qenë dhe një nxënës, ndoshta nxënësi i parë i këtyre porosive. Ne shpesh e perceptojmë profetin Muhammed si njeriu absolut, njeriu i cili ashtu ka qenë gjithmonë, edhe në rinin e tij dhe në vegjëlinë e tij ka qenë njeriu më i moralshëm. Ju po thoni se edhe pse ka qenë njeriu shumë i moralshëm në jetën e tij, mbas mësimit të Kuranit ka qenë edhe më i plotësuar, ka qenë edhe më i edukuar. Pra do thotë se nëse lexojmë një sure Kurani, nëse lexojmë një faqe Kurani, ose nëse jemi për atyre që shpesh jemi përfshirë në kurset e Kuranit, do thotë se mbas këtyre mësimesh, mbas këtyre leximesh duhet të plotësohemi detyrimisht, në të kundër diku është problemi. A kjo është qëllimi, është i tillë, mund të themi kështu, profeti Muhammed alayhiselam deri në moshën 40 vjeçare në aspektin e bazave dhe vlerëve ai plotësohet sepse ato e ruan Zoti i gjithësisë, siç është transmetuar, e ka ruetur Zoti nga shumë dhe rreshtitje, gabime, devijime që ndodhin në popullin e tij. Por plotësimi i tij fillon me zbritjen e profecisë. Ai bëhet komplet diçka tjetër në momentin që i zbret profecia, sepse bazat që ishin tek jeta e tij tashmë do të kthehen në një ndërtesë. Mbiles ai me shumë modesti çfarë thot? Unë thot jam tulla e pavendosur në ndërtesën e vëllezërve të mi të profet. Çdo profet thot është një gur, një ndërtesë madhështore. Ndërtesë që Zoti nëpërmjet profetëve e ka nxjerr në ajo ndërtesa është e vlerave, moraleve. Por thot ka patur gjithmonë aty një gur, guri i cepit, tulla e cepit që është shumë e rëndësishme, mungesa e saj rrezikon të rrëzoj komplet munin, thot, ka qenë e paplotësuar dhe njerëz thot duke rrotulluar rreth kësaj ndërtese thoshin sa e bukur do të ishte kjo ndërtesë po të ishte vendosur edhe ky gur. Thot un jam ajo tulla ose guri i munguar. Kjo është një nga mësimet që merret prej këtij hadithi është pikërisht vlera e modestisë. Ai thot nuk jam unë gjithë ndërtesa. Nuk jam unë ai që ka ndërtuar këtë ndërtesë. Pra nuk fillon historia me mua, nuk jam. Por unë jam baza dhe referenca e pjesë kësaj ndërtese, këtij muri, por Zoti ka dashur që të vendosë mua aty në cep që ka një pozicion shumë të rëndësishëm. Sepse po të shikosh ruajtja dhe kuptimi dhe ruajtja e vlerave që ka sjell profeti Alisa do të mbaj gjithë ndërtesën e vlerave që kanë lënë edhe profetët paraardhës. Rënja e këtij guri ai rrezikon të shkatërrojë rënjen e gjithë ndërtesës. Jeta e profetit alayhiselam është jeta e një personi të cilin e ka edukuar Zoti për çdo ditë. Dhe ato edukim që merrte prej Zotit, ai e ka zbatuar në jetën e tij të përditshme, ai ka qenë mësues. Prandaj themi është mësuesi më i madh i njerëzimit është profeti Muhammed alayhiselam. Mësues ka qenë dhe ndaj jo besimtarëve, jo vetëm ndaj atyre që ishin besimtarë. Edhe kjo ishte ky mësim ose ky status ishte ai shkak që shumë prej njerëzve hyjnë në besim, se thonë s'kemi parë njëri me kaq urtësi, me kaq dashuri, me kaq ëmbëlsi. Ato nuk hyjnë nga besimi sepse jo kapi logjika besimin, por u ndikuan për këtyre vlerave, për kësaj edukate që nuk e pan më tek njerëzit e tjerë. Pra i pan të jetësuar ato, i pan konkrete, i pan të ballafaquan dhe e prekën nga afër. Profesor, në këtë mbyllje mund të themi se një besimtar pa parime edukative, pa moral kuranor, po themi, është një besimtar pa kuran, pra pavarësisht se sa falet, pavarësisht se sa dije dhe informacion mund të ketë, pra nëse besimtarit i heqim edukatën, i heqim këto vlera dhe këto parime edukative, mund të themi se i kemi hequr thelbin e tij. Nëse do të shikonim gjitha obligimet tona që bëjmë si besimtar, adhurime që themi ne. Nëse do të ndaleshim pak në kuptimin e atyre imaniateve, çështjeve të besimit. Nëse do shikonim të gjithë rregullat që na janë përcaktuar se si duhet të sillemi me mikun dhe me armikun, me besimtarin, me jo besimtarin, në fund fare un kam një teori ose një fjalë, nëse do të kishim mundësi të shtrydhnim të gjitha këto, në fund do dilte një esencë, që është esencë vlerash dhe moralesh, që kjo është e rëndësishme. Prandaj të heqish dimensionin e vlerave, parimeve dhe edukimit nga feja dhe ta trajtosh dikë tjetër thjesht nëse beson apo nuk beson, falet apo nuk falet, u mendoj që i kemi hequr në diçka që është nervi jashtëzakonshëm, shumë e rëndësishëm. Edhe tek jeta jonë si besimtar dhe si musliman, ne duhet ta peshojmë veten tonë pikërisht me këtë peshore. Prandaj ka thënë profeti alayhiselam, shumë interesant, sepse fjalët e tij, unë besoj që fjalët e tij nuk janë as më tepër dhe as më pak, por kanë filozofinë brenda. Njeriu që është më afër me ditën e llogaris, është ai që është më i mirë për jush në sjellje dhe moralet e tij. Dhe thot gjëja më e rëndë që do të vendoset në peshorën e njeriu ditën e llogaris, do të jetë morali i tij.
Si t'ja bëjmë ne këtë hadith? Si ta kuptojmë këtë hadith? Nëse ne e heqim rëndësinë blerave dhe moraleve në jetën tonë përditshme, themi është rëndësishme besimi, është rëndësishme thjesht të kryhen adhurimet, edhe e heqim këtë element, i bie që në peshorën e dynjas ne kemi hequr diçka shumë të rëndësishme dhe s'kemi për ta pasur në peshore këtë element kaq të rëndësishëm. Në një kohë që profeti alayhis salam thotë kjo është gjëja më e rëndë që do të vendoset, por ajo ka vlerë, morali, besimi, vlerë më të madhe e ka kur ai shkon sinkron me besimin tek Zoti. Ku shkon konfor kryerjes obligimeve që na takojnë si njerëz, të treja bashkë, edhe besimi, edhe adhurimet që janë reflektimi i këtij besimi, po edhe morali që i jep lezet edhe besimit, edhe adhurimeve, të treja bashkë. Nuk mund ta ndajmë trupin prej shpirtit, prej mendjes, apo jo? Pra është një ekuilibër që heqja ose shtimi diçka e pastaj do na krijonte debalancim. Prandaj përmenda këtë të fundit, nëse do të ndashit ti trupin nga shpirti dhe nga mendja, ti nuk ke bërë gjë tjetër vetëm se ke vrarë njeriu. Nëse do ti ndash këto tre gjëra, ti ke vrarë fen. Atë nëse ti i shkput to dhe i trajton ndryshe larg njëra tjetrës, ti s'mund të kesh një sistem tamam fe e cila edukon, e cila prodhon njerëz ndryshe për njerëzve tjerë. Pra janë të pandashme, ashtu janë. Ato janë të pandashme. Nuk i caktojmë ne. Profesor, unë të falenderoj shumë për këtë shpjegim dhe për këtë takim të parë. Shpresoj që të jemi sërish në takime të tjera për të biseduar pikërisht mbi këto konkretira dhe këto edukata kuranore. Zoti shpërblet. Faleminderit. Për miq, këtu jemi në takimin e sotëm, folëm në këtë takim të parë si një hyrje mbi atë se çka na orienton Kurani, se çfarë ndërveprojmë me Kuranin dhe çfarë na tregon Kurani edhe me historitë e tij, edhe me porositë e tij dhe me ngjarjet e tij, dhe me të shkuarën tonë dhe me të ardhmen tonë. Dhe kuptuam në këto pak minuta se edukata, morali, qëndrimet tona, parimet tona janë shtylla dhe esenca e gjithë Kuranit. Unë falenderoj që na ndoqët të jemi sërish së bashku. Kalofshi sa mirë.